Seriali Mungesa Vetek Vllaznia vazhdon. Tashmë ajo është kthyer në një ritual, herë për arsye kartonash dhe herë për dëmtime. Në Kukës javën që shkoi ishin të dyja bashkë, sepse trajneri Cungu nuk ishte në dispozicion plot të 6 futbollistë. Megjithatë, mungesa do të vazhdojnë sërish, edhe për ndeshjen e ardhshme me Partizanin. Është e sigurt se do të ketë të tilla. Një është e konfirmuar, ajo e mesfushorit Florind Bardulla, që ndaj kuksianve mori të tretën e verdhë dhe për rrethoj është diskualifikuar për takimin e rallës. Në fakt, për drejtuesit e klubit dhe ata të stafit teknik, kartonat të këtij lojtari janë kthyer në një problem, sepse është hera e dytë që ai diskualifikohet për to. Kuptohet që shpesh herë marrja e tyre ka qenë si pasojë e grindës së shfaqur në lojën e tij. Megjithatë, 6 kartona të marrë në 9 ndeshje të luajtura janë shumë. Për këtë arsye, ata ja kanë tërhequr veshin atij. E nëse Bardulla mungon për arsye kartonash, në ditët në vazhdim do të shihet edhe gjendja shëndetësore futbollistëve të tjerë që kanë qenë të dëmtuar, si Bicaj, Pepa, Marku, Hebaj e Kapaklia. Ndërprerja e kampionatit këtë javë duket se ka shërbyer për mirë në këtë drejtim dhe po punohet që këto futbollistë të rikuperohen në mënyrë që të jenë të gatshëm për të luajtur javën tjetër ndaj Partizanit. Kjo konsiderohet një sfidë shumë e vështirë, por njëkohësisht edhe e rëndësishme, sepse kampionati ka hyrë në një fazë interesante dhe për këtë arsye duhen marr pikë në çdo ndeshje, sepse përndryshe skuadra rrezikon të zbresë edhe më poshtë në renditje.